Në korek janë rritur pensionet në Gjermani me qëtëdashur për rreth 5% me satarisht e kam fjallin, por në Gjermani kur nuk ka pasur më shumë të moshuar që marrin ndihma sociale për të mbjetuar. Në Gjermani janë të rëzikuar nga varfëria më shumë se 18% e pensionistëve që do të thotë se varfëria e pensionistëve në Gjermani ka rritur shkallën më të lartë prej ribashkimit këti vendi para më shumë se 30 vitesh. Se sa dramatike është gjendja e disa pensionistve të regon edhe rritja rekorde e numrit të pensionistve që kërkojnë ndihma sociale. Në fund të tremujorit të partë të vitit 2023, në Gjermani kanë kërkuar ndihma sociale rrëth 684.000 pensionistë, që si pas entit për statistika është 26.000 më shumë se në dhjetor të vitit 2022, pra 3 muaj më parë. Ndërsa, krasuar me një vit më parë, pra me marsin e vitit 2022, numri i personave që detyrohen të marrin ndihma sociale në pleqëri është rritur për plot 90.000. Në veçanti, gratë jënë të rëzikura nga varfëria në pleqëri. Rëth 57% e personave që kanë marrë ndihma sociale janë gratë. Si pas regullave të Gjermanisë, njerëzit në moshën e pensionit mund të aplikojnë në këtë vend për ndihme sociale nëse të ardhurat e tyre nga pensioni, pra nuk mjaftojnë për të bjetuar. Ndihma mund të kërkojnë të gjithë pensionistët që në muaj marrin një pension prej më pak se 924 euro. Ndryshe, prej viti të kaluar në Gjermani mund të kërkojnë ndihme sociale edhe refugjatët pensionistë nga Ukrajina. Në Gjermani aktualisht ka diku rreth 21 milion pensionistë, nërsa numri i pensionistëve po shtohet nga viti në vit. Qeveria Gjermane pohon se pensionet janë të sigurta, por pensionet për kunder rritjeve të fundit në korekt të viti 2023 pra, për rreth 5% mesatarisht, akoma janë të i për të ulta. Në veçanti, pensionet e grave të cilat me e kalojnë shifrën mesatare pra në euro, po them mesatarë pra. Një problem tjetër shumë i madh në veçanti në 3-4 vitet e fundit është rritja tepër e madhe e inflacionit. Vitin e kaluar inflacioni mesatar në Gjermani ka qenë 6.9%, ndërsa këtë vit është po ashtu di kurrë 6%. E të mos harrojmë që në pensionet gjermane duhet të paguhet edhe tatime. Prandaj, njëkohësisht me rritjen rekorde të numrit të pensionistëve që kërkojnë pra ndihma sociale, është shtuar dukshëm edhe numri i atyre që vazhdojnë të punojnë edhe pas daljes në pension. Për ata që duan të din më shumë shifra konkrete, në vitin 2022 kanë punuar plot 1.66.895 pensionist, pavarësir faktit se kanë kaluar moshën për i 67 vjeqë sa është mosha për daljen pensionit Gjermani. Më shumë se 400.000 për i tyre që kanë punuar pra kanë qenë të moshës 70 vjeç e më shumë. Rreth 138.000 pensionistë që akoma vazhdojnë punën edhe sot sik kësaj dite janë të moshës mbi 75 vjeç. E 13.000 pensionistë që kanë vazhduar punën kanë qenë madje mbi moshën 85 vjeç, që është vërtet një shifër alarmante për një vend si Gjermania. Po jo më që të dashur, se komentoni këto shifra dhe një pyet e tjetër edhe më konkrete në fakt, e shihni kohën e pensioneve në Gjermani, apo të të këthejeni në vendlinje. Nëse do një mund të më shkruan e këtu në video dhe mund të bisedojmë bashkë, të shkruajmë bashkë, ndërsa unë ju falendrej shumë nga zemra që jeni mua, mirë së shpeti, me informacionet e tjera, shpesoj informacionet më të mija.